si e veçante lojtarit. Që mbyllë apo tjetër? Jo, ajo që nuk bindet. Por e që të friksonte kur lute Tirana Partizani, tani mos e fut kaq teknikisht, ai është kanat Fortuzi, ç'a të bënte kur lute, se dishe me Partizani. Jo, Simon nuk ka lidhje, Fortuzi ka qenë lojtari që kishte dëshirë ta kishte çdo ekip në pra, të rasa golin se ti ke qenë me Partizani. Gjëja më e mirë. E shijoj golin e Fortuzit. Si. E bukur ishte kjo, kishte super shumë e bukur. Okej, Nikol. Pyetjen e fundit përpara se ta mbyllim atë komunikimin, mirëmbrëma një herë zoti Fortuzi, kënaqësi shumë që komunikojmë. Pyetja që unë kam realizu që është lidhur direkt me ju edhe si ish futbollist, po edhe si një lojtar i cili një personazh tashmë tifozi i Tiranës. Pyetjen, Nikol, ecim. 2 sezone që është në rënje, pra ideja nuk ka një advance ose është gjithmonë rrezik, po mbijeton kështu. A mendon këtë vit Tirana do qëndrojnë kategoria, apo mund të jetë edhe mundësia që të bie nga kategoria? Para ndeshjes së Partizani ishte një pozicion shumë vështirë, tash ti besoj që janë në kuota më të mira, pasi si ka dhënë shumë moral dhe fitore e Partizanit, megjithatë janë 3 ndeshje dhe po të shikosh fitoi dhe Vora, fitoi dhe Ballshi, por janë 3 ndeshje shumë vështira, nuk akoma nuk ka shpëtuar në mbijetesë. Por shpresoj që po shpëtojë të paktën mos jetë ky ekip, mos kërkon mos në ujëra vitin tjetër. Do të jetë patjetër Tirana, do të jetë në linë. Edi, çfarë viti e një Fortuzin? Ja ta thot Fortuzi. Vjet ma thoshti se tani kur të bëjmë pyetje ty ti e çon derve. Eci ka dëshirë që dëgjoj edhe për veten shiko. Si? Edi më njoh shumë herë kur kam qenë me 30 Dinamos. Sa 88-ën. 88. Po. Po. Edhe që atëherë ka qenë, domethënë ka pas super talent, domethënë. Edhe këto veprime i bëti që atë ka pas të lindur. Një njeri kur e ka të lindur. Ne kemi diskutuar këtë temë në sulm. Kjo mësohet me trajner? Ky triblimi me piramide, ç'a bën ato? Trajneri tani mësohet apo jo? Trajneri të përmirëson, nuk të mëson. Trajneri të përmirëson, domethënë çon e zem nga. Po kush e mëson? Ato janë të lindur. Ato janë gjëra që janë të lindur. I drejta tani si bëhet kjo tani? Si bëhet? Edhe ti po goni trajneri, trajner sporte. Si bëhet? Shiko, ja direkt i Fortuzi. Mbasa i drejt direkt. Talenti që ka një individ i cili vjen në sport, që fëmijë, që fëmijë e hershme. Në qoftë se nuk kultivohet gjatë gjithë kohës me proces servitor, nuk ka ky është roli i trajnerit. E para të selektoj, e dyta ta përmirësoj dhe t'i japi akoma më shumë vlerë atij që ka më shumë talent se tjerët dhe ta evidentoj në mes grupit. I drejt. Bëhet fjalë për sport kolektiv apo? Ta gdhëndi. Po pra, shiko, deri në fund. Sa talente kemi parë s'ka luajtur kur futboll. Deri në fund karrierës, ja Dabulla ka luajtur gjithë jetën e tij, deri në fund karrierës ti ke nevojë për trajnerin. Jo, po patjetër. Ndryshe do ishte AI, do ishte kështu. Po patjetër, po pra, do jo të mëson. Të mëson. Patjetër që të mëson. Të mëson që ta përmirëson, ta përmirëson. Domethënë kjo term. I drejt tani futbollist tani mësimin as diskutohet se do e aty në stërvitje në proces. Po për të që mësoa nuk mësoa shumë se s'po të kuptoj se çfarë po thonë. Ideja është trajneri është ai që ti mund të kesh 2 aftësi, ai bën 3, 4, 5. Kur je talent bësh futbollist patjetër punë, sepse ata thonë po puna patjetër më po si që për të stërvitje. Që ke qenë mjeshtër i driblimit. Shiko, patjetër që puna është kryesore, puna është e para. Kupton? Talenti të jep pak atë, të jep një lloj favori ose një lloj diferencë që mund të bëhet me lojtarët e tjerë, plus që të jep edhe diçka që tek puna ti e kap më shpejt atë trajnerit të mëson ose të jep gjatë kohës së vitit. Por unë do të thosha që 80% është puna. 80% është punë. Me trajnerin. Po, 80% duhet punë. 20% jesh me shokët e ekipit, 1% fat, 2% kujti unë si ndajen ato. Përqindjet e mëdha. Trajneri nuk do thotë si do ta triplosh në fushë. Po tani zhupë tani. Jo, Samson, është vërtet, Samson. Po pra. Tani ndesh në fushë. Është la parë, është la dytë. Po pra. Ato pasaj pjesë taktike, ato janë standarde, ato është zhupa. Edhe ke fëmit, po trajner quhet ai profesori. Pra që o Landi po ngatroni termën tani, s'po flasim për këtë gjë. Pra ti trajner quhet që është ekipi parë. Më bëri tjetër pyetje. Këtë bëri pyetjen. Unë nuk e kam thënë atij që triploje kështu. Ai e di vetë atë pjesë. Edhe Dabulla e di vetë si do, unë do jap ato standardet si markohet në zonën e gjitha, pastaj se nuk nxjerrim ne. O zotëri, pse nuk nxjerrim ne Fortuzin në ekipet tona?
Pse nuk nxjerrit me Fortuzi, më vëlla? Pse nuk nxjerr se nuk ka si Fortuzi. Ore, dabullës i kanë mbajtur në shtëpi në Lushnje, i kanë trokitur derës dhe i kanë hapur derën, i kanë thënë duam çunin ta marrim te Tirana. Sot, a trokasin më në dyert e futbollistëve, apo trokasin menaxherët dhe duan ndajnë picën. Ka i selektori që të ketë syrin klinik. Nda, a shkojnë më kështu? Ska selektor. A i Uzuni, aty ka qenë Roshi, aty ka qenë që vajte në për ekipet tuaja. Shkollat knaqen në gjithë. Indrit, ne kemi një problem në kampionatin shqiptar, nuk kemi më futbollist talentuar, sepse me që je këtu, nuk kemi më Sinani, Fortuzi, lojtarë që të cilët bëjnë. Në Syria janë ato janë, po i kanë mbytur. Se kjo varfëri, Indrit, ja ta pyesim çik Fortuzin, me që është larg, se ju kam çdo javë këtu. Po. Shiko, unë shoh dy gjëra, domethënë që e para që them që nuk punohet mirë tek ekipet e moshave, domethënë në aspektin që më shumë i kushtohet basa rezultatit se sa përfitimit të talenteve. Dhe e dyta është ajo hemoragjia që lojtarët ikin shumë shpejt, ikin shumë shpejt. Lidhen me menaxherët ikin shumë shpejt nga Shqipëria. Pa u bërë futbollist sistemi akoma. Domethënë ato pa luajtur, ai do me ikë 17 vjeç, 18 vjeç, 19 vjeç, 20 vjeç. Po ti akoma nuk je pjekur. Për mua lojtarët do të konsolidohen një herë, të luajnë mbas edhe me ekipin kombëtar, të luajnë me ekipet e Shqipërisë dhe pastaj do të jenë gati për me luajtur. Prurje s'ka pasur mbase, domethënë, shiko, ne arrimi i farë rezultatet deri në farë me ekipet e moshave, pastaj atë që bën ndryshimin në momentin kur lojtarët do të bëhen profesionistë, atëherë në moshtat në vjeç aty ne do shtojnë lojtarë. Lidhen me masa dhe me menaxher, bën jeta bën ndryshe, jo shihin jetës, jo marrë një lek më tepër, jo nuk janë më profesionistë që duan.